Çmimi Europian, gruaja më influencuese lider në sektorin e energjisë, angazhimi grave në sektorin e energjisë, gratë janë si rrymave, si energjiave. Edhe jemi në studio me Arjeta Pajaziti Qerimi, mirëmëngjesi, faleminderit që keni ardhur në studio, zonja Arjeta. Kjo si rryma është koqa kështu, më si më thonë, thik me dy teha. Jo, janë. Se si rryma i gjenë që prodhon, që jep energji, funksionon, e funksionalizon gjithçka. Edhe tjetra që nëse s'din mandej me u qas, e din që atë dohet me rrima. Zen rrima. Zen rrima. Êshtë ingjiniere e zonja në Kos dhe drejtoresha asociacionit grave në sektorin e energjisë të Kosovës. Faleminderit që je këtu. Faleminderit për ftesën. Ndjen shumë e veçantë me qenë këtë ambient të funditit. Edhe unë me përmbyllë me një vit që e kom pas mjaft aktiv. E që ka është përmbyllë me marrjen e këtij çmimi. Edhe që kjo ka kulmuar, po jo kjo është si më... E ka kurorzu vitin edhe ka arsyetuat energjin e grave. E tash na jemi të orientum për me pas këtë energji të ripërtrishme, edhe me gjana të ndryshme me ripërtri, edhe në vetë vetën, edhe në angazhimin tonë. Kështu që po vazhdojmë tutje. Kjo është shumë e vërtetë, do të thonë se pyetja ku e merr këtë energji, pra jemi të ripërtritshme dhe funksionojmë me eficiencë energjisë. Gratë këtë e bëjmë, këtë gjithmonë e bëjmë. Edhe kursi, e kursejmë, po, sigurisht, nuk e ndodhë në ambjent. Në këtë aspekt, unë e pajtohëm 100%, s'kam që me shtu asaj veç, muj me evoluos, po ndalim e të disa detajet e tjera, të çmimi që është jashtë zakonisht i rëndësishëm, zonja Arjeta, edhe në fakt një çmim që ju ju bënder, po na bënder edhe neve, sepse i bie që sektori po zhvillohet, i bie që, si më thonë, jemi të hapur edhe për gratë që janë në sektorin e energjisë dhe që janë super të kualifikuara dhe bëjnë një punë shumë të mirë, kështu që është një minjoje, unë e konsideroj për vendin, për te që është thjesht veç për ju, apo jo. Kështu që, apo na tregoni pak më shumë për rëndësinë e çmimit dhe si ndodhe që e marrët, që do më thonë një çmimi tjilë pra në nivelin që i pët? Angazhime jem, kontributi jem është të vlerësu prej atë renominuzve, atë paneli nominuz, edhe para disa mujve ko marrë informatët që jam e nominume. Për këtë shpim, ande ka pasu tje periude votimeve, ku ka qenë koha kur tash rjetet e mija, me cilë të bashkëpunoj, e kanë vlerësu kontributit tim, e kanë da kohën e tynë edhe më kanë votu. Në këtë rrasë edhe i kisha falenderu. Edhe po më vjenë mirë se në bramjen, kër e mora çmimin, është cekë që ky është sektori në cilin ka pas ma shumë t'i vota. Do me thonë vullneti për mi përkra gratë sektor të energjisë, për mi o njohtë kontributin e tyre që e bojnë në sektor, nuk ka mungu. Pa dyshim, ka qenë ndoshta burimi i votave prej Kosovës, prej bashkëpunëtorve këto. Mirë, ngjarja është mbajtur në Budapest? Po. Edhe ju shkuat edhe personalisht për të rrekur çmimin edhe për të përjetuar, edhe temi, gjitha ngjarje pa letra. Kom pas informatën që janë veç e kualifikume në treshen, në tri finalistët. A, ende nuk i dinit, a? Edhe gjithë ditën e kom përcjell konferencën, që ka qenë samiti i klimës i Budapestit, që është gjithë vjetë bëhet atje, edhe nuk kom pas asë një shej apo informat për atyre. Mirë po disa ditë për para më kanë sugjeru me pas një nëse fitoj një fjallim, me pregadit edhe unë e kom pas një fjallim. Nuk e përdori shumë për me e ledzu, po atë natë e kom ledzu, ndoshta ka qenë emocionit tjetër. Edhe për shkak e kom cekje dhe aty, mos të më kritikojnë fmit nëse bëj një gabim anglisht, për arsy se jemi fatmirësisht të bekum që fmit për natë te i kalujnë edhe në gjdo sferë. Kështu që e kom ledzu, e kom për më ledh një kontributimi një jetën time deri në atë moment, kër e komarë. Kër ishte moment i fundit, kër e kuptuat që ju jeni fituese e çmimit kryesor? Kër në... Aty, aty ishte, a? Në isha në audiencë me gjithë të tjerët, edhe aty e mora vesh që unë jam... Cilë ishte qaj emocioni pa që te edhe, kër e kuptuve që je fituese një çmimi, konsiderot një çmimi rëndësishëm, apo jo për sektorin që në cilin ju jeni, në cilin ju veprani? Po, edhe... Ka qenë në prak të ditlinjës nanës time, e cila i ka mbush 92 vite jetë, edhe në ato momente e veç e kom pas që ato do t'ja dedikoj nanës në qoftë se do t'a fitoj, se do shtë ajo shpërblimi maj mirë që ajo në këtë mosh mundet me e marë, për ndryshe nana e më është njona për aty në grave rol modelit, cila ti kom pas një jetën time, se me këto 92 vite ajo ka qenë pësuse kër i ka thyj ato barierat edhe para gjykime tjera. A u gëzua shumë?
Po, gëzon, edhe ajo, po, ajo gëzon shëndet shumë të mirë. Çfarë mrekulli. Edhe për cilë dhe rjetet sociale, kështu që po, e ka dhe aftësinë me i lexu dhe komentet që kanë te i kalu. Kështu që i lexon ato komente dhe çdo koment që mu ka shkru mua, ajo e din e ka lexu edhe, po e shoh që e ka përmbush. Fëmijët çfarë kanë? Sa mirë. Para se të kalojmë, flasim vërtet për rëndësinë. Edhe fëmijët, i kanë bua ato i ka ndarë në përjetët të tyre sociale, vajza për studion jashtë, ajo ka qenë atje. Për fjalimin? Për cilin t'i kishe fri? A e more notën kalu se po? Po mëne, e more 5 që se kalu se po se po? Për shqiptimin? Po, edhe e more edhe më përgëzun për fjalimin, për arsy se ka qeni i përmgjeru. Që qenë ato tekset kryesore të fjalimit, për te teknikalitetit, që keni lezuje, që keni thonë, po në që e vure tekset? Për te falenderimit, fillestarun e ndova jetën teme në disa fazat cilat i kom kalu. Prea asaj vajzë që të vogël që ka dosh matematikët dhe ka ditë që profesioni im të kalumën ka me qenë orientumë në STEM. Mm-hmm. Pastaj prej një vajzë bashkëshorte dhe nane, angazhimit në punë, edhe sfidimit gjitha aty në barierave, po edhe marjen e përparsive cilat të sektori energjisë i jep, për një grua cila e ka atë orientim edhe atë dëshirë me kontribu aty, edhe tutje deri në atë rolin që na mund të lojmë të gjeneratët e tjera. Kërë kështë i konkurent? Kanë qenë... Nga vendet, si më thonë? Prej Rumanis. Ka qenë edhe ajo është shpërbly, pas taj pas meje, për ashtu se ajo ka bajt një post shumë të lartë në Evropë, edhe ka qenë një në mduket e Hungarisë. Se emrat e huj duke... Ja, s'ka rëndë si emrat, vështë si shtete, përfaqësuese të cilat shtete. Po, kanë qenë fillimisht 5 ose 6 kandidat, mande janë në selektim 3, edhe prej 3 mande janë në zgjedhje edhe fitues. Shumë mirë. Bukur shumë. Përndryshe, si shihet në botë sot angazhimi i grave në këtë sektor, që përgjithsisht ndër vite është konsideruar një profesion i botës mashkullore, duhet me u marë elektricistët me këtë punë, duhet me u marë njerëz që njohin, ha? Këtë sektor janë burra, kryesisht janë meshkuj. Por viteve të fundit, si që edhe e tha me potencuam bisajrë, është për të lavdëruar dhe duar trokitur edhe interesimi i grave në këtë fush. Gjithsesi, kjo është një problem global, jo veshë në Kosovë, edhe pse Kosova du me cekë që nuk ka qenë për aty në rasteve më të këqijat, dhe mi sepse ka pas tradit të profesioneve të ndryshme, krahas atyre edhe inxhinieris, na kemi shumë gratë sukseshme që veshë në pensionu, veshë ka njën emë në sektor, me kontributit e tyre shumë vjeqar, kolegjet të mija, kolegjet të kolegjeve të mija, ka dhe asi gra që nuk kanë mujtë me ushtru profesionin direkt në industri, por kanë përfundu vetëm në arsim, në mësim dhanje, ndoshta përshka këtë atyre muskujve që dikush ju ka thonë se nevojitën, po tani me automatizimin edhe digitalizimin e gjithë të lamije të teknologjisë dhe të industrisë. Profesionet po thuaj se s'kanë gjinime, a? Nuk kanë gjini, për arsy se asë nuk kanë pasë, se edhe për me marë titullin, për me marë titullin, ne kemi kalut njëjtë rrugë, pa kur farë dalime gjinore, të njëjtët provime, të njëjtë profesor, të njëjtët materiale kemi pregadit, po egziston ajo faza kur di bajz apo grua bande i dorzohet disa periudave kohore, mirë po për këtë arsy, nasi shoqat... Për shtatë rrethonat e jetës, mund tjetë edhe paragjykimet, edhe nuk e përjashtoj këtë, sepse paragjykimet në fakt për disa profesione që janë thjesht të një gjinie të caktuar të burrave, po ka disa profesione që tradicionalisht konsideronë si profesione të grave, vajzave, për shambull edukimi. Në sa burra i kemi në, si më thonë, si edukator për fmi që punojnë, në përqerde. Shëndetësia. Zero, dhe më thonë, se konsiderohet, se s'mundet me qenë edhe një burë edukator i mirë në qerde. Dhe më thonë edhe në këtë aspekt. Po, ideja është që, ta zëmë, po thejen barjerat, apo jo, atë që po e thonë ju, ose edhe në shëndetësi që po e përmendi, ose në disa sektor të tjerë. Disa profesione që marke për mendohen si të grave, po barjerat pa dyshim që do të thejen, barjerat pa dyshim që do t'japin mundësi se cilit. Po si e tjilë, nuk është veshtë në Kosovë, po gjithë botën është një simdomi, një paragjykim. Jo vetë vrajon, por në gjithë botën. Është e njëjtë, për atë arsy kemi edhe ndimën e programeve ndërkombëtare, cilë të meren edhe në gjdo komponent teknike, për arsy se background im është teknik, puro teknik, në gjdo lami, në gjdo projekt të ri, në gjdo program të ri që vjen mbështetet prej ndërkombëtarve
gjithmonë është ajo komponenta e gjidis, e cila du të shkoj krahas për këto tjera. Ty jeni inxhinierën KOS dhe gjithashtu udhëzni me asociacionin e grave në sektorin e energjisë në Kosovë. Është një punë voluminoze, e shpejt, e bukur që bëhet, ha? Cila është ajo energjia e grave në Kosovë? Ajo e ripërtrishme, që bisedu. Është një periud një jetën e, ndoshta unë e kom arrit atë periud e gruas, kur fëmijët rriten, edhe kujdesi për ta zvoglohet, edhe atëherë ki një energji të tepërt, të cilën e akumulon edhe e qëtë diku tjetër. Normalisht që primare për mu është puna ime ku paguta në kost, po të gjitha këto tjera kjo në krahës tyre përshkak se digjita lejon, vullnetin e kemi edhe është birë që po e lojmë edhe ndikimi në shoqëri. Po si komunitet, po e quaj komunitet të grave në energji, po rritën e, po jo, sepse ne kemi folur edhe këtu që disa vjetë, kemi folur edhe për bursa, kemi folur për subvencionime, kemi folur, si me thonë, për shtytje të grave drejt këti sektori, thjesht ato e ka një bindje të brendshme, po normandej, ku e ka një përkrajt të tjilë, dikush normalisht e ndjek me ma shumë pasion një rrugtim të tjilë. Edhe ka iniciativa të reja dhe përformimin e disa iniciativave të reja që meren edhe me gratë, lëmi teknike edhe në energji, edhe me gratë në siguri kibernetike edhe me të gjitha këto që janë në kohën e sot që shumë aktuale, temat pakalushme, temat të domosdoshme për me zhvillu një funksionalizim të proceseve ashtu si që duhet. Bukur shumë. Dhe energjia vazhdo tutje për projekte të reja, për shumë, për vlerësime të ndryshme ndërkomtare. Cik është raport të ytë me këtë, dhe të themi, sistemin ndërkomtart, ose këtë rjetin ndërkomtart të grave në pushën e energjis? Po, aty ku na i për rastin, na do të japim kontributit tonë. Jeni pjesë e rjetëve të ndryshme, evropiane, apo të nore? Po, jam pjesë, edhe ne si shoqat jemi pjesë të tjere, edhe personalisht e kam rolin e tilë. Po edhe gjdo ftesë për kontribut në ndonjë panel, gjdo ftesë qofta e rajonal apo vendor, apo nëse ne organizojmë, do të shikojmë edhe ti thrasim personat të cilët mendojmë që do të kjenë ndikim edhe do të lënë një ndikim në gjeneratat e ardhshme. Jemi duke pregaditur një konferencë ndërkombëtare që është për energjinë e ripërtrishme që mbahet në mes të fakulteteve, si vjet do të jetë një koqë Universiteti i Prishtinës, Haza Prishtina i Kosovës, edhe aty do të jetë një panel për gratë në energji, panelive që është formuar, presim edhe prezencë ndërkombëtare, me dëshirë me prezencë fizike, për nëse jo e kemi mundësi dhe kështë online. Me rëndësi të kemi në një formë aty që... Jo, doja të dija një fotografi se si do duket bota në 2030-ën përshkak se këto mendjet e tila si ju që shojnë për tej dhe që flasim për tej të sotshmes, jo të zakonshme, si është një botën në aspektin e energjisë gjithmonë? Në një vit që e kemi afër, se na duket larkë, për vërtet një 6 vjetë është e dera, tamam. Me ma shumë panele solare, a? Është e dera dhe ka shumë obligime për me përmbush reduktimin e karbonit. Këto janë globale edhe na pa më dyshe do t'jemi pjese atyre në përshimeve. S'kemi nga të shkojmë, për t'i kësaj. S'kemi nga të shkojmë. Për me e zvoglu karboni në Kosovë, normalisht që duhet të orientuar me rreth energjisë ripërtrishme, burime të pasër të atë rrymës, gradualisht me e zavendësu konsumin e qymyrit, pas të ajë bukësia që të gjithë të vetëdijsohen edhe të beren më shumë eficiencën edhe me kursimin e energjisë. Qeveria si vjetë Ministria Ekonomisë ka dhënë subvencione edhe ka ndihmu shumë në kursimin e energjisë me pajisje eficiente. Vetë personalisht kom apliku dhe jom përfitu se atyre subvencioneve. A ka ndalë mjetët e ju, se andes se më ka ndalë mu? Se edhe agruni është përfitu si po? Po, unë e vjetë kom apliku për invertor, po. Unë e ke krytit, nërkot. Si vjetë për pajisit të tjera, ta misnis, po, edhe i kom dru pajisit edhe shumë me krenari e them që fakturën e fundit. E keni më tullit, ha? E kom pagu për 18 euro. A, zotë, ku me marrë të shumë. Në raport me sa, se kjo është interesante? Në raport me vitin e kalium, jemi subvencionu prej tëne, diku ka qenë vitin e kalium, e kom pas klibën, edhe ka qenë diku ndoshta 3-40 euro, por në krasim e një vit para prak, kur përshkak që rjeti i ngrohjes nuk është i... nuk e përfshin edhe ndërtes apartmanin kur në jetoj,
atëherë ajo ka qenë mbi 100 euro, okay, shumë më shumë. Okej, dallimi është shumë shumë i madh. 5 fishe më tepër. Zonja Rieta, shumë faleminderit që erdhët në studion e programit të mëngjesit. Shumë urime edhe një herë për çmimin që ju përfaqëson juve absolutisht për këtë kontributin që e keni dhënë në sektor, po edhe këtë gratë që e ndjekin këtë rrugtim të juaj edhe vajzat që do të vinë sigurisht pas jush. Edhe po e them edhe një herë një sukses edhe për neve që e ndajmë bashkë me shikuesit. Patyshim, faleminderit shumë, urime festat e fundvitit për të gjithë, shëndet e prosperitet për vitin e ardhshëm.